Emigrimi i të rinjve vitet e fundit është shoqëruar me një fenomen jo vetëm shpirtëror, por edhe social, vetminë të moshuarve. E njëjta panoramë është edhe në qytetin e Korçës, dhe sipas sociologes Maria Dojçe, tashmë duhet të modelohen edhe shërbimet për të moshuarit në mënyrë që atyre të mos u mungoj kujdesi. Zgjidhja që po gjen për hapi është ajo përmes ngritjes së qendrave koordinuese që mund të ofrojnë shërbim psikosocial për personat e vetmuar. Korça është një qytet relativisht i vogël krahasuar me vendet më të mëdha, siç është Tirana, Durrësi e kështu me radhë, dhe e ndjen edhe më shumë këtë tkurje. Ende nuk kemi të konsoliduara qendra shërbimi, ku qendra të mos ofroj vetëm akomodim, por ne duhet kemi një qendër koordinuese, ku fëmijët që ikin në emigracion të kenë mundësinë e një pagese mujore për një kujdes psikosocial të prindërve të vetë, pra të jenë qendra të mirëmbajtjes të këtyre familjarve apo prindërve të moshuar, të cilët ato aktivitete të përditshmërisë, rutinë që nuk i kryejmë dot të vetëm, por edhe për një mbështetje emocionale më të mirë që ata të mos ndjehen të braktisur dhe të vetmuar, t'ju asistohet me një ndihmës të shërbimit social. Ndërkohë, në një prej qendrave në Korçë ka pasur një kërkesë të shtuar për akomodimin e të moshuarve të vetmuar. Kemi që s'kan fëmijët, s'kan njerëz farë, dhe pastaj kemi ca që kanë fëmijët jashtë shtetit, në Amerikë, në Greqi. Kemi pasur shumë kërkesa, ja sa po mora prap një telefonat, shumë, po s'kemi vend. Një thirrje për komshit, për njerë që janë rreth e rrotull, që dinë që ka të vetmuar, të moshuar, i të mos harrojnë. Kjo qendër funksionon prej 10 vitesh dhe veç ndihmës që stafi i ofron të moshuarve në banesa, aty jetojnë 31 të moshuar për të cilët për kujdeset stafi i qendrës.